Përshëndetje të mirë dhe mi, ju uron Netarua, kudo që jeni një muaj të mbar, një javë të mbar dhe ju uroj vetëm qetësi shpirtërore, energji pozitive dhe dashuri sa më shumë për të gjitha shenjat e horoskopit. Këtu kam hedhur për të gjitha shenjat e horoskopit dhe unë do t'i analizoj 2 nga 2 të gjitha shenjat e horoskopit në lidhje me shenjat tuaja. Tani, çfarë dua të them dhe diçka tjetër, që të vazhdojmë më poshtë me analizimin e letrave taro. Unë kam hedhur dhe letra taro, kam hedhur një letër taro dhe një letër oracle, oracle energy. Dhe këto do jenë për të gjitha shenjat e horoskopit, për të gjitha shenjat tuaja. Dua që ti të mbyllësh 2 minuta syt dhe të mendosh diçka për veten tënde. Dhe unë kam ndezur dhe një qiri dhe shisa bukur që e kam bërë tavolinën këtu. Është shumë e bukur, shumë energji pozitive. Uroj që këtë energji pozitive që po na fal ky qiri këtë moment dhe këto lule kaq të bukura, t'ju falin dhe ju pak atë emocionin dhe paqen me veten tuaj, po dhe dashurinë, sepse kjo është një lule pavarësisht se ju mund të mendoni që është e hidhur kur e koput. Është e vërtetë sepse ajo nxjerr një qumësh, por nga i qumësh, nëse ju e mblidhni pika, është një ilaç shumë i mirë për trupin tuaj, është një paracetamol do të thosha që nuk ka të zvendësuar me asnjë lloj medikamenti tjetër. Por këtë lloj lulesh mund ta bësh dhe i recel, mund ta bëni dhe ilaç për bajamet, por dhe ilaç për çdo lloj sëmundje që ka të bëjë me organizmin tuaj të njerëzit. Kjo është një lule që shërben dhe për sëmundjet e rënda, si kanceri, që mund të marrësh dhe të pish lëngun e saj. Është shumë pozitive. Është më mirë se një kimioterapi që mund ta bësh në spital. Më besoni. Okej, kjo ishte një përmbledhje vogël. Vazhdojmë me letrën e parë të shenjës së dashit. Shenja e dashit ka 4 shpatat. Ti je duke fletur mbi re, me sa shikojmë dhe ke shumë shqetësime. Këto kohë shqetësimet e tua janë të shumta, por ke dhe shumë ide të reja që të janë lënë me njanë për një kohë të gjatë. Shikoj që ke këtë moment je duke pushuar nga ana e mendjes dhe shpirti tënd kërkon dritën, pranon dritën, kërkon të shërohesh nga universi. Unë nuk e kuptoj pse i mbam këto probleme kaq shumë fort brenda vetes, sepse në këtë moment problemet e tua janë zhdukur dhe këto probleme do vinë përsëri në të ardhmen, por për momentin ke nevojë të shërohesh. 4 shpatat kërkojnë një pushim të nevojshëm dhe një pushim që të ngadalsoni pak ato që keni në mendjen tuaj. Kjo letër më tregon që ke nevojë për një rinovim, ke nevojë për siguri dhe kjo është një kohë e mjaftueshme për muajin prill dhe ke nevojë të flesh pak më shumë. Në këtë letër shikoj që një sy ke të hapur që po shikon çfarë bëhet rreth jetës tënde, por një sy ke të mbyllur 100% dhe kjo është që ti këtë moment je optimizëm, por dhe nga ana tjetër je dhe dembel. Pse po e them këtë gjë? Sepse ti nuk je duke kërkuar kohë për të pushuar, po je gjithmonë dhe në gjumë para se të flesh, merresh me diçka, me fusha të ndryshme, me mendime të ndryshme që nuk të lejojnë të flesh gjumë, nuk të lejojnë të ecësh përpara. Dhe me sa shikojmë shenja e dashit, shikojmë që dhe me letrën e oraklit, që kemi letrën që më tregon një lajm të mrekullueshëm, është vlerësim. Kjo është një letër oracle që ka një kuptim të thellë dhe të bukur, që në këtë letër po shfaqet një shenjë që të fton të vlerësosh dhe të ndash mirënjohje për gjërat që ke arritur deri më sot. Dhe shikoj që është shumë pozitive në jetën tënde. Kjo është e ardhmja që do shpërndash këtë muaj, do vlerësosh veten tënde dhe do përqendrohesh në mirënjohje ndaj vetes tënde dhe ndaj gjërave që Zoti të ka dhënë. Në thelb, kjo letër më tregon mirënjohje për ato që ke. Duhet të vetë vlerësosh gjërat që ke. Të vetë vlerësosh veten tënde, vlerësimi ndaj të tjerëve dhe të shpërndash vlerësim në personat që ty të kanë mbështetur deri sot. Por do vete te pika 2, që është të vlerësosh vetveten. Mund të fitosh shumë gjëra në jetë, por duhet
të ftosh reflektimin ndaj ndjenjës mirënjohjes ndaj universit. Këtë është që të vlerësosh ato që ke arritur deri më sot dhe mos harrosh të vlerësosh vetveten, mos harrosh që gjë më e rëndësishme në jetën tënde është të tërheqësh energji pozitive dhe mundësi të reja. Dhe mirënjohja për ato që ke ti është shëndeti, pasuria dhe marrëdhënia e shëndetit. Këto gjëra duhet i vlerësoni sepse është një arritje personale nga ana juaj. Vem tek shenja e Demit. Demi ka një letër shumë pozitive, është as i kupës më tregon një fillim të ri, një cikël ri në dashuri, urime, është një muaj i mbar. Shikoj që je e veshur me një veshje të gjelbër që përfaqëson çakrën e zemrës tënde. Fluskat e ujit me mundësi tregojnë fillimin e diçka të mrekullueshme dhe një marrëdhënie të re plot pasion në jetën tënde. Je duke krijuar diçka të bukur. Me këtë ti mund të kesh një njohje të re, një partner të ri, një dashuri të re, një pasion të ri ose një projekt në punën tënde. Por, me këtë letër, ti mua më jep një frymëzim shumë të bukur dhe më rindes pasionin që kemi dhe qiriun këtu mbrapa. Të jesh e gatshme, të dalësh dhe të shikosh gjërat që do të vinë në jetën tënde. Unë shikoj që muaji prill për ty është një rrymë emocioni, një rrymë i ujrave që të tregon të jesh e gatshëm për gjëra të reja në jetë. Është shumë letër pozitive, është koha për gjërat ose është koha për të dashuruar për gjërat që ti do më së shumti në jetë dhe është koha për të pasur një pasion të ri dhe duhet të thuash pas fjalëve të mia këtë moment, çfarë pasioni të ri dua të mirëpres në botën time? Çfarë pasioni të ri duhet të mirëpres në botën time? Në botën tënde është letra e diellit, okay? Shikoni diellin, edhe kjo lule këtu përfaqëson diellin. Okay? Dhe kjo letër më tregon diellin. Letër shumë pozitive për shenjën e Demit, është koha më e bukur për ty në letrat tarot në Oracle, po të shfaqet një mesazh i jashtëzakonshëm, është shpresë, dritë, gëzim, simbolizon një periudhë të lumtur të mbushur me dashuri, mundësi të reja, energji pozitive dhe realizimin e ëndrave të tua. Kjo letër më tregon që ti ke një gëzim në të ardhmen dhe je duke pastruar me këtë letër në çdo aspekt të jetës tënde. Më pëlqen shumë gëzimi që ti ke arritur këtë ngarkesë emocionale, ke arritur të largosh këtë stres të madh dhe je në një fazë pastrimit dhe qartësie me veten tënde. Shikoj një lajm shumë të mirë pozitiv, që mund të kemi dhe një shtatzani, ose një lajm pozitiv që mund të kemi një dokument dhe një sukses i qëllimeve të tua. Por, kjo letër më tregon që do kesh shumë suksese në muajin prill. Ti duhet të jesh shumë optimist për të arritur qëllimet e tua. Është një mesazh në këtë letër që të tregon të qëndrosh optimist, shfrytëzo mundësitë që po të vinë. Kjo letër më tregon që ka shumë mundësi për të besuar në vetvete çfarë ty jeta apo të ofron dhe një rritje personale dhe vetbesim në jetën tënde. Është koha për të zhvilluar personalitetin, të ndihmosh veten tënde dhe të arrish gjërat që do. Unë shikoj ti si person, Dem, si individ, ke për të arritur shumë gjëra pozitive, sepse me këtë letër shikoj dashuri, okay? Shikoj dashuri, marrëdhënie dhe shikoj një gëzim në përputhje duke krijuar dhe përjetuar dashuri të thella në jetën tuaj. Demi, këto letra të bukura që u shfaqen në duart e mia këtë moment, të tregojnë një mundësi dhe një periudhë suksesi dhe gëzimi. Është koha për të ndjerë paqen dhe të shijosh lumturinë që vjen pas mundimeve që ke kaluar deri më sot. Shikoj që ky muaj për ty do jetë një muaj i përjetimeve në dashuri. E gjitha kjo varet nga energjia që ti ke në duart e tua. Okay? Turoj Dashi Demi, ju uroj një muaj sa më të mbar në netarua dhe vetëm gëzime. Ju përshëndes.